S'po muj ma. S'po muj me harru tëna ato kujtime që i kena bashkë. Plus që kur po më kujtohen tëna ato premtime që ja kena bo njani tjetrit, zemra po më dhem. E bash që të jem të bajt gajlen e vonë, se ajo neve nuk na don, ti e din, po për neve apet nuk o gajle. Ama, ajo ka me bo çmos, veç mos m'i lanë ata dy bashkë, me këqyrë me nda. Nuk e di qysh është e mujshme që sa kohë kurgjo hiç mos me lajmëru. A ka logjikë kjo farë pune? Një telefonatë edhe kurgjo hiç. Ndoshta e kam bo prej dhimtës bre, s'jam të ku... S'po kuptoj kurgjo hiç asun. O Hasan, le be zogjtë le të fluturojnë ka të dojnë allele. Po pse a ti ke menu që i leo të rrinë qëtu, a? Prej dashnisë nuk rrnohet. Qysh bre me hecë në kamë deri atje? Ha? Li djali. Pa ajo nuse do të m'ja ditë më hallin vetit? Paske dalë në qytet, ha? Lajmet thonë se e paskën burgos një djalë për rastin e darsmës. Kqyr axha. Tash u kujtu me më thirr, masi t'ra djali në burg. Po çka me i bo bre zemër? Veç me myt. Jo, me myt jo, po dohet secilin me jav kallzu venin edhe fort bile. Mos i ardh puna me marrë pare prej axhës. Keq kena maru si shoqni. O bir, ngo babën. Nuk bën me u mërzit shumë. Tek e fundit qashtu u kanë e shkrume. Jo për vajzën, në herë tjetër. Sot jam këtu veç për ty. Më fal bebi jam që s'mujta me të përnjet. Duhet me gjetë një mundësi diqysh edhe unë me shku me u rrasë në burg.